Vetëm në 13 nga 100 fshatrat e projektit të qeverisë ka nisur rilindja, në 6 fshatra projektet infrastrukturore apo në agroturizëm kanë përfunduar, ndërsa në 7 të tjerë janë ende në proces. Për numrin minimal të projekteve, kryeministri fajsoi kryetarët e bashkive. Në gjithë procesin e aplikimeve për skemat e mbështetjes në bujqësi, kontributi bashkive ka qenë minimal. Ne kemi qenë detyruar ta rihapim thirrjen për projekte në agroturizëm si rezultat i mungesës projekteve. Numri i projekteve që kemi marrë ka qenë 10 herë më i vogël se numri i bashkive që kemi. Kjo është e pa kuptueshme dhe pa justifikueshme. Pavarësisht se theksin për zhvillimin e 100 fshatrave të parë e vuri tek agroturizmi, kryeministri premtoi dhe investime të tjera për të lehtësuar jetën banorëve dhe turistëve që mund të vizitojnë ato. Qoftë për sa i përket qendrave shëndetësore, qoftë për sa i përket ambulancave ekzistuese, ambulancave të reja, është bërë një inventar në këto 100 fshatra dhe është plotësisht e mundur që të kompletohen në këtë aspekt, ashtu si kundër edhe përse përket aksesit në shkollë të fëmijëve. Ndonë se paradoksale se pas koordinatorës e projektit të 100 fshatrave, mungesa infrastrukturës rrugore ka qenë pozitive për të ruajtur natyrën e disa prej fshatrave në të cilat do të investohet.